Kontrollet e autoritetit kombëtar të ushqimit në kuadër të masave për mbarvajtjen e sezonit turistik nuk kanë kursyer as fast foodet. AKU ka kontrolluar së fundmi një subjekt fast food në Shëngjin që kryente aktivitetin në shkelje të kushteve higjienosanitare. Po ashtu sipas AKU-s, produktet ushqimore ishin me mungesë të flet analizës, certifikatave dhe etiketave. Trupa inspektuese e drejtorisë rajonale të AKU-s Lezhë vendosi masat administrative, më gjob 350.000 lek për kushtet higjienosanitare, 100.000 lek për mungesë të gjurmueshme, 50.000 lek për mungesë etiketimi si dhe bllokim të menjëhershëm të ushqimit të aktivitetit deri në plotësimin e kushteve ligjore në fuqi. Ndërkohë AKU fton të gjithë qytetarët që të denoncojnë çdo rastëri apo tregtimi jashtë standardeve me qëllim parandalimin e çdo tentativa abuzimi.